Mirdita gjithë ve, si që përmëndur në edhe kolegët para folës, për gati një vit punet gjatë investiguse dhe timore, tashmë është bërë mundur finalizimi këti operacioni të madhë ndërkombëtar. Edhe policia shqiptare si pjesë përbërse dhe kontribuese direkte në finalizimin e këti operacioni, ka qënë e përfshirë që në momentet e para, duke ndihmuar dhe kontribuar me shkëmbimin e informacionit për të gjithë shtetasit shqiptar të përfshirë dhe të identifikuar, duke ju mundësuar kolegëve spanjol vazhdimin e mëtejshëm dhe thellimin e hetimeve, ashtu edhe në veprime konkrete ditët e vazhdimit dhe finalizimit të operacionit me oficerë të policisë nga Shqipëria. Kjo vërteton edhe njëherë që policia shqiptare tashmë është e pjekur jo vetëm profesionalisht, por është një partner i besueshëm për të gjitha agjencitë e zbatimit të ligjit, të bërë të mundur goditjen e krimit të organizuar në të gjitha vendet dhe aty ku ka përfshirje të shtetasve shqiptar. Ne nuk do të mjaftohemi vetëm me ndalimin e operacionit në këtë stat, por do të vazhdojmë në vendin ton duke identifikuar dhe investiguar të gjitha pronat të cilat mund të kenë ardhur si rezultati këtij aktiviteti kriminal për të gjithë shtetasit e përfshirë. Sepse duke goditur dhe në pjesën ekonomike, i japim një goditje shumë të fortë këtij grupi kriminal duke e paralizuar të. Pavarësisht se ky është operacioni i parë i përbashkët që ne zhvillojmë me kolegët spanjoll, unë besoj dhe shpresoj që do të vazhdojmë edhe në të ardhmen me zhvillimin e operacioneve të përbashkëta. Suksese!